Të shtunën ashtu si në gjithë Shqipërinë, edhe në Malcë, Antarësia Socialiste votoi në referendumin për krehun e partisë. Rishqyrtimi i nivelit të pangave të administrantës vendore ka detyruar Këshillin e Bashkisë Madhe të zhvillojë një mbledhje jashtë rranda. Numri 1 i bujqësisë në qark, Nowruz Jashari, u bën thirrje fermerëve të nxitojnë për të bërë pjesë e skemave mbështetëse. Kryeministri Rama lançoi sot një projekt pilot duke njoftuar përfshirjen në kurrikula shkollore njohuritë për femra. Mirëmbrëma të nderuar televizionistë dhe mirë se vini në edicionin ton informativ këtu në MAT Televizion. Të shtunën ashtu si në të gjithë Shqipërinë edhe në MAT, Antarësia Socialiste votoi në referendumin për krehun e partisë. Kryetari i Komisionit të Votimit në njësinë administrative Borel Ganinika thanë se procesi ka vijuar normalisht dhe se është vënë re një pjesëmarrje e gjerë. Sot në të gjithë vendin është mbajtur referendumi i Partisë Socialiste, ku të gjithë antarët e kësaj force politike patën mundësinë të përgjigjeshin pyetjes së shumë debatuar në lidhje me mandatin e kryetarit, kur ai ka fituar zgjedhjet dhe është kryeministër. Edhe në MAT u mbajtën zgjedhjet në të gjitha njësitë administrative. Antarët patën mundësinë që të votonin nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 16, kur dhe u mbyll procesi i votimit. Në njësinë administrative Burrell, votimet u mbajtën në selinë e Partisë Socialiste, ku 409 antarë patën të drejtën të votonin. Kryetari Komisionit të Votimit Ganinika tha se procesi ka nisur normalisht dhe se antarët socialist kanë treguar interes, gjë që është parë nga pjesëmarrja në këtë referendum. Sipas listave të përpiluara që janë në sistemin elektronik të Partisë Socialiste në rang kombëtar, konfigurojnë të gjithë antarët sipas antarësisë me kodët përkatëse, numri i antarëve që duhet votojnë në këtë qendër është 409, dhe tani vjet re një fluks në rritje i votuesve, një dëshirë për të votuar. Procesi ka vazhduar normalisht, nuk kemi pas asnjë lloj probleme, asnjë lloj anomalie. Zgjedhësit kanë ardhur të pajisur me kartë identiteti. Kemi korrespondencë plot ndërmjet personave fizik dhe kodeve përkatëse në listat zgjedhësve. Shpresojmë dhe urojmë që procesi të shkojë mirë deri në fund. Kemi besim që do të shkojë shumë mirë. Rezultati i referendumit për çështjen kur Partia Socialiste është në qeveri dhe kryetari i saj është i zgjedhur kryeministër, a konsiderohet i rinovuar automatikisht mandati i kryetarit, pritet të dalë pas disa orësh. Më shumë se 81.000 antarë të Partisë Socialiste kishin të drejtë vote për të vendosur me vullnetin e tyre, nëse mandati i kreut të partisë rinovohet automatikisht kur ai është kryeministër. Edi Rama teksa votoi në Dajt të thanë se është herë e parë në këtë histori të re të pluralizmit që një parti i drejtohet referendumit për të dhënë mundësi të gjithë pjesëtarëve të familjes socialiste për të qenë pjesë e një vendimarrje me rëndësi. Një rikthy e kutisë votimit për të vendosur mbi fantin e mandatit të tij në kryet Partisë Socialiste. Në qendrën e votimit shkoi si antar i thjesht, pasi prej disa javësh bëri thirrje për pjesëmarrje të madhe në referendum, të cilin e konsideron forcim të demokracisë së brendshme. Është një moment shumë i rëndësishëm, se hera e parë në këtë histori të re të pluralizmit që një parti i drejtohet instrumentit të referendumit dhe u jep mundësi të gjithë pjesëtarëve të familjes saj për të qenë pjesë e një vendimarrje me rëndësi. Vlerësimet për procesin zgjedhor kanë bërë edhe zyrtarë të tjerë të lartë socialist, edhe pse nuk kanë deklaruar votën, ata kanë mbështetur kryeministin Edi Rama. Nuk ka pasur asnjë problem, por dua gjithsesi t'ja u përsëris, mendojeni pak. Sikur edhe problemin më të vogël ta gjeni, jemi në fokusin e publikut dhe vëmendjen e qytetarëve, sepse po japim një pasqyrë shumë të mirë të dimensionit të demokracisë dhe pjesëmarrjes në Partinë Socialiste. Nëse sot kritikojmë një kryetar partie, që është sot kryeministër, i cili na ka sjellë në dy fitore të një pasqyrshme
dhe i cili po arrin të regoj që me pun ecet më mirë se sa me balt, me kritika, me shpifje, unë besoj që qytetarët, ata që janë shumica e heshtur, flasin ditë si sot. Minoranca e zhurmshme flet gjithë ditë të tjera të vitit. Natyrisht është shprehje e kulturës edhe nivelit lartë politik që ka brenda Partisë Socialiste. Nga ajo që shohun në përgatitjen e këtij procesi dhe sot në zhvillimin e tij, nuk shikoj asnjë problem nga pikpamja e organizimit të tij. Nga fjeri kreu i grupit parlamentar socialist Gramos Ruçi e konsideroi këtë proces si referendumin e tretë në historinë e Shqipërisë. Shqipëria gjithsej këto 25 vjet ka bërë 3 herë referendume. Dy herë referendum për kushtetutën e Shqipërisë, kurse përsa e përket forcave politike një herë dhe gjithmonë ka një herë të parë. Dhe gjithmonë gjërat e mira dhe për herë të parë i bën Partia Socialiste, prandaj kjo është një gjë shumë e mirë që kultivon demokracinë, lirinë e mendimit, qoftë edhe të një minorance brenda Partisë Socialiste. Antarësia Partisë Socialiste u thirr në referendum pas debatit mbi legitimitetin e mandatit të kryetarit të partisë. Në kongresin e 19 marsit ishte vetë Rama i cili kërkoi zhvillimin e një procesi votimi ku antarësia të vendos nëse mandati i tij konsiderohet i rinovuar pas fitoreve në zgjedhjet parlamentare. Rishqyrtimi i nivelit të pangave të administrantës vendore ka detyruar Këshillin e Bashkisë Mat të zhvillojë një mbledhje jashtë rande, por në këtë mbledhje është diskutuar gjancë edhe për zgjedhjen e pleqësisë së fshatrave. Këshilli i Bashkisë Mat zhvilloi një të premte një mbledhje jashtë rande ku në rendin e ditës pati disa pika të rëndësishme. Edhe pse këshilli kishte miratuar një projektvendim të propozuar nga bashkia pak muaj më parë në lidhje me nivelin e pangave të administratës vendore, një vendim i Këshillit të Ministrave me numër 165 i datës 2 mars 2016 ka kërkuar rishqyrtim për to. Për këtë arsye është dashur që edhe një herë të miratohet niveli i pagave sipas kritereve të përcaktuara me ligj. Por fillimisht projektvendimi i bashkisë ka kaluar në Komisionin e Ekonomisë dhe Financës të Këshillit të Bashkisë, të cilët kanë vendosur edhe ndryshime në të. Pas diskutimeve në Këshill, ky i fundit miratoi projektvendimin e bashkisë me ndryshimet e propozuara. Po në këtë mbledhje është diskutuar gjatë edhe për zgjedhjen e pleqësisë së fshatrave. Grupet e këshilltarëve kanë raportuar në lidhje me ecurinë e këtij procesi në zonat që mbulojnë, ndërkohë që e gjithë ky proces pritet të mbyllet brenda pak ditëve. Një tjetër pikë në rendin e ditës ishte edhe dhënia ndihme financiare për familjet në nevojë. Këshilli miratoi një ndihmë modeste për 3 familje të cilat plotësonin kriteret e përcaktuara për t'u ndihmuar. Numri 1 i bujqësisë në qark në Vruzë Jashari u bën thirrje fermerëve të nxitojnë për të bërë pjesë e skemave mbështetëse përmes granteve të qeverisë. Kjo pasi deri me 13 prill të gjithë ata që duhet përfitojnë nga këto skema duhet paraqiten në një nga zyrat e bujqësisë në Mat, Bulqiz apo Dibër për të plotësuar dosjen. Drejtori i Drejtorisë së Bujqësisë Dibër në Vruzë Jashari ka bërë edhe një herë apel të gjithë banorëve të qarkut Dibër që të aplikojnë në skemat mbështetëse që jep qeveria në sektorin e bujqësisë. Sipas Jasharit, afati po mbaron ndaj dhe të gjithë ata që duhet të përfitojnë nga këto skema duhet patjetër të paraqiten në një nga zyrat e bujqësisë në Mat, Bulqiz apo Dibër. Udhëzimi i Ministrisë së Financave dhe të Ministrisë së Bujqësisë është hapur që në datën 15 mars dhe do të vazhdojë deri në datën 13 prill. Deri tani ka një ecuri të kënaqshme të procesit për aplikimin për skemat mbështetëse, por do të bëja thirrje në këtë ditë që kanë ngelur deri në datën 13 të gjithë fermerët e interesuar për të përfituar nga skemat mbështetëse në bujqësi të paraqiten pranë zyrave të bujqësisë në rrethet përkase për të bërë të mundur pajisjen me dokumentacionin e aplikimit dhe të respektojnë afatin i cili është në datën 13/2016. Drejtori i Drejtorisë së Bulqisë Dibër në Vruzë Jashari sqaron edhe sektorët të cilët jepet mbështetja nga qeveria, por ai më shumë e vë theksin në afatin që kanë fermerët për të aplikuar. Megjithëse pritet një shtyrje, data aktuale e cila përmbyll këtë proces është 13 prilli. Skemat të mbështetjes këtë vit, si dhe vitet e tjera, mbulen disa sektor, por kryesisht në sektorin e blegtorisë kanë filluar aplikimet për të imtat, delë dhe dhi, dhe në sektorin e pemë frutore, në mbjellet të reja, në ujitim e pika dhe në shumë skemat të tjera. Prioritetet e qeverisë të vitës është edhe mbështetja pikave të grumullimit dhe e mekanikës bujësore, dhe për këtë rast aplikantët du të drejtojnë agjësisë së pagesave në qendër, pasi këto dy skema mbulohen nga agjësia qendrore në Tiranë.
Shpresojmë që të kemi një shtyrje të afatit të aplikimit, por gjithsesi për të qenë më të sigurt, duhet që mbrenda datës 13 prill të paraqitet pranë drejtorisë së bujqësisë për të bërë aplikimin. Gëzimi shprehet sepse këta grande të qeverisë shqiptare janë konkurruese dhe sigurisht që ka kritere për përfitueshmërinë e tyre, pra fillohet nga fermerët më të mëdhenj me kapacitete më të mëdha, si në blikëtori ashtu dhe në bujqësi dhe ka pasur raste të tilla që nuk kanë përfituar të gjithë fermerët. Por sigurisht të aplikojsh nuk do të thotë që jo gjithmonë do të përfitosh. Këtë vit janë edhe 3 milionë euro më shumë të akorduar për bujqësi nga qeveria shqiptare dhe pse jo, le të aplikojnë sepse mund të kenë shanse që këtë vit të përfitojnë. Pra në Pallatit të Kulturës Burrell, mbeturinat që dërgjen jashtëkoshit për plot me mbeturina nuk tregojnë as pa kulturë. Sipas qytetarëve, koshi i mbeturinave nuk pastrohet në kohën e durr, gjë që shkakton edhe ndotjen e mjedisit. Nuk është fenomen i ri prania e mbeturinave pranë Pallatit të Kulturës Burrell, një hapësirë pushimi kjo që vërtet duhet të rezatoj kulturë. Edhe pse pranë këtij mjedisi është i stacionuar një kosh për hedhjen e mbetjeve të ndryshme të konsumit të përditshëm, mbeturina ka sërish ngado. Banorët janë të rregullt në hedhjen e këtyre mbeturinave, pasi e kanë mbushur koshin, por si duket, ai nuk pastrohet dhe tepricat kanë rënë përreth tij. Qytetarët që frekuentojnë edhe lulishtën e qytetit thonë se kjo jo vetëm që është një imazh i keq, por edhe një dëm i madh që shkaktohet mjedisit. Ata kërkojnë që instancat përgjegjëse të ndërhyjnë për pastrimin më të shpeshtë të mbeturinave në këtë mënyrë që ata të mos shpërndahen kudo. Këto pak pushime duhet gjenë pasta, sistemu me mirë, të shkojnë në vend vetë çdo gjë. Atë shërbimet e bëjnë këtë punë, nuk e bëjnë punë tamam. Problemet me mbeturinat në Burrell janë nga më të ndryshmet, pasi ka zona që nuk ka kosha, por ka edhe zona që ka kosha, por nuk pastrohen. Kryeministri Idi Rama lançoi sot një projekt pilot në arsimin parauniversitar, duke njoftuar përfshirje në kurrikula shkollore njohuritë për fen. Shefi i qeverisë thanë se kjo nuk e dëmton laicitetin, por forcon si stan dhe ai themelët e kulturës laike, e cila është e pafuqishme të përballet me format e ekstremizmit të dhunshëm. Kryeministri Idi Rama ka hedhur idenë që në shkollat publike shqiptare nxënësit të mësojnë mbi kulturën fetare. Ky fang sipas kreut të qeverisë nuk do të cënoj laicitetin e sistemit arsimor, po do të shërbej si një armë fort për të mos u bërë prej e propagandës atyre që kryen krime në emër të Zotit. Dhe unë besoj fort se ka ardhur momenti që me kurajo shteti shqiptar i qelë dyert e shkollave për njohjen e besimeve fetare. Ti qelë dyert e shkollave për t'i dhënë çdo fëmijë mundësinë që të armatoset me instrumentat e dijes dhe që të mos jetë nesër viktimë e propagandës tunduese të atyre që nuk kanë asnjë lidhje me profetin Muhammed. Më tej kreu qeverisë theksoi se kjo nisme do të nisë në shkollat urbane dhe rurale dhe se tekstet do të jenë të harmonizuara me institucionet ndërkombëtare. Ky projekt konsiston jo në cënimin e laicitetit të shkollës sonë, por në forcimin e themeleve të kulturës laike. Do të fillojmë me një numër shkollash në zona urbane dhe rurale dhe bashkëpunojmë me shumë institucione ndërkombëtare në perëndim dhe në lindje. Kemi thirrur në ndihmë ekspert të mirënjohur botërisht të kulturës civilizimeve. Deklaratat Rama i bëri gjatë fjalës që mbajti në aktivitetin organizuar nga komuniteti musliman për profetin Muhammed. Në Durrës nisvala shkarkimeve në OSHE-s, rezultati mbi ngarkesës në organik. Kolegët tanë të informacionit në Adrianet na njoftojnë se vala shkarkimeve kishte disa ditë që ishte përfolur, por sot ka ardhur urdhri zyrtar nga drejtoria e përgjithshme e OSHE-s për largimin nga puna për të paktën 45 punonjës. Pas shkarkimeve të punonjës të realizuara pak ditë më parë,
pranë spitalit rajonal të qarkut të Durrësit, vala shkarkime për punonjësit mbi organikat e personelit kanë filluar edhe në sektorin elektrikut. Nga burime pranë OSHE, mësos edhe në këtë sektor, ka nisur vala shkarkimeve në të gjithë qarkun e Durrësit, por numri më i madh i shkarkurëve janë nga qyteti Durrësit. Nga OSHE është deklaruar se këto shkarkime bëhen si rezultat i mingarkesave në organik. Ndërkohë bëhet me dije se në rang qarku janë shkarkuar 40 punonjës, prej të cilëve 25 në rajonin e Durrësit. Vala shkarkimeve kishte disa ditë që ishte përfolur, por tashmë ka ardhur urdhë zyrtar nga drejtëria e përgjithshme e OSHE-s. Punonjësit e hequr nga punë janë kryesisht elektricist, argëtar, faturist dhe nga ata që kanë pak kohë që kanë filluar. Vala shkarkimeve në këtë sektor strategjik të ekonomisë është tashmë prezente në gjithë sektorët elektrikut në të gjithë vendin tonë. Rikthehen tensionet mes Koresë së Veriut dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo pasi Pjenjani njoftoi se kanë testuar me sukses një motor të ri për raketat balistike ndërkontinentale. Ky lloj motori ka kapacitet të kryejë sulme bërthamore në territorin e Shteteve të Bashkuara. Tensionet mes Koresë së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara janë rikthyer pasi Pjenjani njoftoi se kanë testuar me sukses një motor të ri për raketat balistike ndërkontinentale. Ky lloj motori ka kapacitet të kryejë sulme bërthamore në territorin e Shteteve të Bashkuara. Testi u krye në vendin prej nga lëshohen raketat me rreze të gjata veprimi pranë brigjeve perëndimore dhe është i fundit në një seri provash të kryera nga ky shtet. Gjatë testimi ka qenë i pranishëm edhe udhëheqësi Kim Jong-un, i cili deklaroi se tashmë vendi do të mbajë larg pellgun e së keqes, përfshirë këtu edhe tokën amerikane. Përgjigja e Washingtonit ishte e menjëhershme përmes zëdhënësit të Departamentit të Shtetit Mark Toner. Koreja e Veriut duhet të heqë dorë nga veprimet dhe retorika që destabilizon edhe më tej rajonin dhe të bëjë hapa konkrete përpara në përmbushjen e zotimeve dhe detyrimeve ndërkombëtare, deklaroi ai. Këtë vit Koreja e Veriut ka testuar edhe një raketë bërthamore dhe një tjetër me rreze të gjatë veprimi. Më herët Pjenjani kishte njoftuar testimin e bombës së parë me hidrogjen. Veprime këto që kanë quar në sanksione të reja ndërkombëtare kundër këtij shteti. Të shtunën ashtu si në gjithë Shqipërinë, edhe në Macë Antarësia Socialiste votoi në referendumin për krehun e partisë. Rishqyrtimi i nivelit të pangave të administrantës vendore ka detyruar Këshillin e Bashkisë Madhe të zhvillojë një mbledhje jashtë rrave. Numri 1 i bujqësisë në qark në Vruzjashari u bën thirrje fermerëve të nxitojnë për të bërë pjesë e skemave mbështetëse. Kryeministri Rama lançoi sot një projekt pilot duke njoftuar përfshirje në kurrikula shkollore njohuritë për fen. Të nderuar televizionistë, ju kujtojmë se lajmet tona keni mundësi të ndiqni edhe në YouTube në adresën MAT Televizion Lajme ose në rrjetin social Facebook në adresën mat.televizion. Duke ju falendruar për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm të programit në vijim.